Mbrëmjen e 19 shkurtit të vitit 1951, një i panjohur që lëviste me biçiklet, flaku një pako me dinamit në oborin e ambasadës sovjetike në Tiranë, duke ja dalë të largohej i pashqetësuar. Shpërthimi eksplozivit në ambasadën e shtetit që praktikisht kontrollonte gjithë jetën politike apo edhe ekonomike të vendit, në ambasadën ku punonin njerëzit e dërguar nga Stalini i madh, u futi frikën në palc krerëve komunist shqiptar. Goditja kishte pasur efektin e rufes në qiell të pastër. Sigurimi i shtetit nuk kishte asnjë të dhënë qoftë minimale për autorët e ngjarjes, ndërkohë që Enver Hoxha dhe të tjerët kërkonin një shpagim shembullor apo hakmarrje sa më të shpejtë. Ata ndiheshin në faj përpara miqve sovjetik, përpara të dërguarve apo misionarëve të Stalinit, të cilëve u ishte rrezikuar jeta, por edhe të zhvleftësuar në sy të aleatëve të mëdhenj për shkak të pasigurisë së rendit. Nga ana tjetër, ata u detyrueshin sovjetikëve për shkakun se ata i kishin nxjerr nga kthetrat e Titos dhe Rankovicit, dhe mëtej i kishin pritur dhe përcjell si miq dhe me duar plot. Ishin sovjetikët ata që po sillnin ndihmë ekonomike për të gjithë sektorët e prodhimit, për industrinë e bujqësinë, që po ndërtonin fabrikat e para dhe që po pajisnin ushtrinë me teknikën më të nevojshme. Kështu, me qëllim që të rivlerësoheshin përpara mirëbërësve të tyre, komunistët shqiptar vendosin të luajnë kartën e hakmarrjes ekstreme. Në mbledhjen e byros politike të mbajtur me urgjencë pak orë më vonë, Mehmet Shehu propozon arrestimin e rreth 100 apo 150 vetëve dhe pushkatimin e 10 apo 15 prej tyre. Pak ditë më pas, Enver Hoxha dhe të tjerët përpilojnë një listë me 22 kundërshtar eventual të pushtetit të tyre, që të gjithë të pafajshëm për shpërthimin e ambasadës sovjetike, duke i pushkatuar pa gjykim të mirë fillt. Qëllimi i vetëm i ngutjes dhe vendimeve ekstreme ishte që krismat e hakmarrjes të dëgjoheshin shumë larg, deri në Moskë. Përpara se të mblidhte byron politike në datën 20 shkurt, Enver Hoxha ishte takuar dhe konsultuar me numrin 2 të pushtetit, ministrin e brendshëm Mehmet Shehu. Sipas këtij proces verbali origjinal të mbledhjes, Enveri u ka kërkuar të tjerëve që të shohin një propozim të Mehmetit në lidhje me masat që duhet të marrin për atë që ngjau në legatën sovjetike. Me një herë më pas, ministri Mehmet Shehu nis ligjëratën duke bërë përshkrimin e ngjarjes. Mbrëm, në orën 7:47, nga rrugica që është mbrapa legatës sovjetike, është hedhur një dinamit i mbështjellë me letër dhe i lidhur me një fitil. Dinamiti u hodh brenda në obor dhe ka plasur e ka thyrë derën, pengjeret dhe ka bërë një zhurmë të fort. Me njëherë kanë vajtur forcat për ndjekje, por nuk kanë gjetur gjë. Pastaj kanë rënë pas shenjave dhe kanë kapur disa njerëz që ishin atje. Në shpjegimin e tij, ministri i brendshëm e pohon se për ngjarjen ende nuk ka autor, se kishte të ngjarë që gjithçka të ishte vazhde një procesi që ata e kanë nën kontroll, por se burimi dhe njerëzit e atentatit duhet të zbuloheshin me patjetër. Mëtej, ai flet për rëndësinë e marrjes së masave për një hakmarrje ekstreme. Duke marrë parasysh se ky nuk është një aksion i thjeshtë, por një ngjarje politike e kalibrit të madh, bile më e madhe se një atentat që mund të bëjë kundër ndonjërit nga ne, është e nevojshme politikisht që të marrim masa represive të jashtëzakonshme pa marrë parasysh ligjet në fuqi. Një masë të tillë ne kemi marrë edhe kur u vra Bardhog Biba. Domethënë kemi pushkatuar jashtë ligjeve në fuqi. Unë mendoj se kjo masa që do të marrim duhet të jetë në një shkallë të tillë që elementi të përpunohet, elementi reakcionari tipit Kasoruho e tjerë, sonte t'i arrestojmë. Të arrestojmë rreth 100-150 veta, nga të cilët 10 ose 15 prej tyre t'i pushkatojmë, duke zgjedhur sigurisht nga ata më kryesorët, pasi kanë dashur të organizojnë atentatet tjera. Kjo mas do të procedohet edhe me një mas tjetër spastrimi nga Tirana të familjeve reakcionare brenda një muaj.
Ne duhet terrorit të përgjigjemi me terror dhe këtë mund ta bëjmë me plot ndërgjegje dhe me gjakftotësi. Ne i kemi përgatitur listat e arrestimeve dhe po të jeni edhe ju dakord, veprojmë që sonte. Në vijim, Mehmet Sheu shpjegon edhe shtimin e masave për të ruajtur stafin e diplomatëve, këshilltarëve dhe specialistëve sovjetik, pajisjen e tyre me armë, ruajtjen e banesave dhe vendeve të punës, si dhe për shtimin e rojeve pran legatave të vendeve të kampit socialist. Në fund, ministri i brendshëm propozon që ti dërgohet telegram për ngjarjen edhe shokut Stalin. Do t'ishte mirë që ne si byro politike t'i bënim një telegram shokut Stalin ku t'i tregonim se si ka ndodhur kjo ngjarje. Kjo fatkeqësi e madhe më mirë dhe t'i premtojmë e t'asigurojmë se luftën kundër armiqve të jashtëm e të brendshëm do t'a vazhdojmë akoma më me ashpërsi. Pasi kishin dhënë dakordsi për raprezaljet, antarët e byros një zëri bien dakord edhe për telegramin ndaj Stalinit. Në fund ka edhe një detaj në lidhje me motivacionin që duhet të gjendej për të justifikuar pushkatimet dhe gjithçka që mëtej do të kishte lidhje me fatin e jetës së dhjetra njerëzve dhe familjeve të tyre. Pra, në munges të autorëve të sulmit me dinamit ndaj ambasadës sovjetike në Tiran, Enver Hoxha dhe antarët e byros politike vendosin të arrestojnë dhe dënojnë, një pjesë edhe me pushkatim, një numër shqiptarësh të pafajshëm që të gjithë të listuar si kundërshtar real apo hipotetik të regjimit. Si pas historianit Kastriot Dervishi, i cili ka në proces botimi një material të plot për çështjen e sulmit me dinamit ndaj ambasadës sovjetike në Tiran, në listën e madhe të arrestimeve për ngjarjen, u përfshin edhe disa të prangosur për para se ajo të ndodhte. Ishte një grup prej 8 antarësh që ministri i brendshëm Mehmet Sheu e përmend edhe në mbledhjen e byros të datës 20 shkurt. Si pas ministrit Shehu, ky grup kishte pasur si synim që të bënte një veprim të ngjashëm terrorist në datën 8 shkurt 1951. Si që dhe kishte kërkuar Mehmet Shehu në mbledhjen e byros politike, arestimet nisin po atë ditë, pra më 20 shkurt 1951 dhe vazhduan për një javë me radhë. Furnitor me emrat që duhet të arestoheshin kanë qenë 3 degë të sigurimit të shtetit, zbulimi politik i drejtuar nga Zoi Themeli, dega e dytë që merrej me organizatat kundërshtare si Balli, Legaliteti apo Kleri, e drejtuar nga Niko Çeta dhe Rasim Dedja, dhe dega e tretë që fokusohej në mbrojtjen e ekonomisë, që drejtohej nga Edip Çuçi. Por që të arrestoheshin 170 njerëz, kryesisht të shtresës së mesme, punonjës të ndërmarrjeve ekonomike të shtetit apo ish pronar dhe ish ushtarak, nuk ishte një fushat që mund të bëhej pa shkaktuar frikë dhe terror. Dëshmitarët kujtojnë se Tirana ato ditë dukej si një qytet i shkret, i zbrazur nga njerëzit, të cilët ishin mbyllur në përshtëpi të friksuar. Edhe një manovër e sekretarit të parë të Tiranës për të nxjerrë bandën muzikore me qëllim për të ndryshuar sa do pak atmosferën, nuk jep asnjë efekt. Në listën e parë të arrestuarve ishin përfshirë të konsideruarit si agentët huajve, 6 nga të cilët u futën në rreth të kuq për t'u ekzekutuar. Një ndër të arrestuarit e këtij grupi ishte edhe zdrukthari i papun Thoma Katundi. Ja se çfarë kanë shkruar hetuesit në adresë të tij. Është propagandistik i tërbuar antipushtet. Implikohet në një rreth armik ku zhvillon aktivitet. Ka grumbulluar material të hedhur nga aeroplanët dhe ja lexon të tjerëve. Shpërndan lajme të marra nga stacione reaksionare. Dyshohet shumë si agent i legatës franceze dhe si i tillë të zhvillojë aktivitet. Nga komiteti i partisë janë kapur letra me përmbajtje informative mbi gjendjen e Shqipërisë të drejtuar një kushëriri të tij në Amerikë me porosi t'ia drejtojë një arkipeshkvi. Ndërsa në një tjetër dokument të hartuar me shkrim dore, thuhet se Thoma Katundi ka folur për jetën e mirë gjoja në Amerikë dhe ka përbuzur duke i quajtur gomer ata që janë kthyer nga Australia dhe Amerika për në Shqipëri. Në fund, ky dokument për fat ka edhe datën e arrestimit, 20 shkurt, pra një ditë pas shpërthimit në ambasadën sovjetike,
si dhe datën e ekzekutimit më 25-26 shkurt 1951. Ky është urdhri i arrestit për farmacistin nga Shkodra Gjon Temali, i diplomuar në Firenze të Italisë, që mban datën 20 shkurt dhe akuzën faje penale kundër popullit dhe shtetit. Mëtej, në dy gisht letër akuzë që e qoj në pushkatim, shkruhet. Në proceset e agentëve francez, implikohet si agent i legatës franceze dhe se ka zhvilluar aktivitet pranë kësaj legate. Sot zhvillon aktivitet kundërshtar kundër pushtetit ton. Është vërtetuar se vajzat e tij kanë shpërndar trakte të cilat janë shtypur në shtëpinë e Gjon Temalit dhe që janë përpiluar sipas udhëzimeve të tij. Ky tjetri është urdhër arresti i tregtarit Fadil Dizdari, i lindur po në Shkodër, ndërsa akuzat që e quan në pushkatim janë të paprovuara dhe krejt imagjinare. Shtrese mesme, në kohë të Zogut ishte sekretar nën prefekture. Gjatë okupacionit ka urryer luftën nacional shlirimtare dhe ka qenë element i legalitetit duke treguar aktivitet propagandistik. Pas shlirimit është treguar kundërshtar i pushtetit dhe ka zhvilluar aktivitet me parulla. Me ardhjen e legatës, dyqani i tij është frekuentuar dendur nga nëpunësit e huaj. Në listën e dytë, atë të përgatitur nga dega e dytë e drejtorisë së sigurimit të shtetit, që merrej me survejimin e organizatave të konsideruara tradhtare, të ballit dhe legalitetit, duke pasur nën kujdestari edhe klerin, janë përgjedhur 5 të arrestuar për t'u ekzekutuar. Në këtë listë është përfshirë edhe Sabiha Kasimati, profesore dhe studiuese, personazhi më i njohur që u pushkatua në formë dëshkimi dhe terrori për dinamitin në ambasadën sovjetike. Ky është urdhër arresti që mban datën 20 shkurt dhe ka për fund edhe firmën e ministrit të brendshëm Mehmet Shehu, ndërsa akuza vjen sërish në pak rreshta. Vjen nga shtresë e pasur, ka kryer studimet në Itali, gjatë okupacionit ka qenë profesoresh. Ka pasur marrëdhënie me element fashist shqiptar dhe italian dhe ka urryer luftën nacional shlirimtare. Për këtë qëndrim, ajo urrehej nga të gjithë studentët. Pas shlirimit mban qëndrim armiqësor kundër pushtetit. Flet kundër reformave dhe mban kontakte me element armiq, pjesa më e madhe e tyre të ekzekutuar dhe të burgosur si Selahudin Toto, Tika Tezha, Aziz Vrioni, Razi Bejvlora, Lake Vila, Myqerem Janina, Gjergj Ashta, Eqerem Çabej, Stanislav Zuber e të tjerë. Mes të tjerave, Sabiha Kasimati akuzohet edhe se ka pasur lidhje të ngushta dhe kryer biseda të gjata me deputetin anglez Lester Hutchinson, sigurisht pashtuar apo sqaruar se ai ka qenë i vetmi personalitet që ka ngritur zërin ndërkombëtarisht kundër masakrave dhe genocidit grek në Çamëri dhe pa e ditur që kundërshtarët politik e akuzonin si mik të ngushtë të Enver Hoxhës. Po kështu, Sabiha Kasimati akuzohet se ka pasur lidhje edhe me antarin e misionit ushtarak britanik Vandeler Robinson, i vetmi që ka fiksuar në këto fotografi historike Enver Hoxhën si kryeministër të qeverisë së përkohshme gjatë ditëve të pleniumit të Beratit, të mbajtur në periudhën 23 deri 27 nëntor të vitit 1944. Mes dokumenteve të pakta të sigurimit të shtetit, sigurisht të mbledhura pas ekzekutimeve, në adresë të Sabiha Kasimatit është përfshirë edhe një relacion për albanologun Eqerem Çabej, ku mes të tjerave shkruhet. Ka miqësi të ngushtë me Sabiha Kasimatin. Miqësia e tyre nuk ka karakter miqësie, por më tepër politike kulturale. Midis tyre diskutohet rreth kulturës, shkencës dhe veprave ose kryeveprave të shkrimtarve me kulturë borgjeze. Kultura marksiste-leniniste për ta konsiderohet një hiçgjë, veprat e Leninit jo si kryevepra, por si ngjarje të rastit. Këto të dhëna që mbajnë datën 11 tetor 1950 janë siguruar nga Bashkëpunëtoria e Sigurimit të Shtetit me pseudonimin Prurësia. Sabiha Kasimati e pranon pjesërisht akuzën, duke pohuar se ka qenë kundër pushtetit popullor, pasi nuk pajtohej me ideologjinë e saj. Ajo pohon se me një grup shokësh ka shprehur pakënaqësi ndaj sistemit komunist, por kur nuk ka pranuar të hidhej në aksione konkrete kundër shtetit. E laureuar për shkenca biologjike në Torino të Italisë, Sabiha Kasimati ishte një ndër studiuesit e para serioze shqiptare.
Pas luftës, ajo nisi të punonte si shefe e sektorit të biologjisë në Institutin e Natyrës në Tiranë dhe ka të dhëna se përpara se të pushkatohej, ishte në përfundim të një libri shkencor për krijesat e detit, që më pas mendohet të jetë vjedhur, paraqitur dhe publikuar si punë tjetër kujt. Në të njëjtin grup është përzgjedhur për të ekzekutuar edhe Zydi Herri nga Tirana, me profesion në punës. Sipas dokumenteve të pakta për ngjarjen, ai është arrestuar si përfaqësues i legalitetit, por edhe si i biri oficerit të Zogut, Jamal Herri, si dhe për akuzën se ka pasur kontakte me misionet anglo-amerikane. Po kështu, ka ky grup u pushkatua edhe ish oficeri i papun, Gafur Jegeni, i akuzuar se vihej në shërbim të çdo armiku dhe se funksiononte si altoparlant për përhapjen e lajmeve reaksionare. U pushkatua Petro Konomi vetëm sepse kishte studiuar në Turqi në një shkollë angleze dhe se preferohej si ndërmjetës nga punonjësit e UNRWA-s apo nga administrata e ndihmës dhe rehabilitimit e Kombeve të Bashkuara që solli ndihmë në Shqipërinë e shkatruar nga lufta e të tjera të ngjashme. I fundmi i pushkatuar i këtij grupi ishte tregtari i Tiranës Jonus Kaceli. Sigurimi i shtetit e akuzonte si ndihmës të ballit kombëtar, moralisht dhe materialisht. Dhe se pas goditjes nga reformat e pas shlirimit, edhe ky ishte bërë altoparlanti për hapjes e lajmeve reaksionare. Në krye të përzgjedhurve për të pushkatuar nga lista e tretë, ajo e përpiluar nga dega e tretë e drejtorisë së sigurimit të shtetit, është vendosur pikërisht ai që u përmend nga Mehmet Sheu në mbledhjen e byros politike, Qemal Kasoruho, jati i Amik Kasoruhos, shkrimtarit, përkthyesit dhe publicistit të njohur. Janë disa pjesë nga biografia që kishte ndërtuar sigurimi i shtetit. Qemal Kasoruho rrjedh nga një shtresë e pasur qytetare. Studimet i ka kryer në Turqi. Gjatë regjimit të Zogut ka qenë njeriu më i privilegjuar dhe funksionar i lartë i atij regjimi. Gjatë okupacionit fashist-nazist është regjistruar antar i Partisë Fashiste dhe ka zbatuar me fanatizëm direktivat e tyre dhe për këtë është shpërblyer, lavdëruar dhe dekoruar dhe kjo faktohet nga dokumentet e kapura gjatë arrestimit. Pas shlirimit ka qëndruar një kohë të gjatë pa punë, duke pasur një klub birarie luksoze, të cilën e frekuentonin përveç elementëve borgjez reaksionar të vendit, edhe element të misioneve të huaja anglo-franceze-amerikane. Në fund thuhet se pasi ka mbyllur klubin, ai është emëruar shef në minierën e Rubikut. Sot, i përjashtuar për aktivitet armiqësor, se ka mundur të organizoj rrethe të ndryshme armike për të sabotuar, se edhe djalin që e ka në burg, e ka keq edukuar, e të tjera. Ndërsa për të pushkatuarin tjetër të kësaj liste, Pierin Guraziun, thuhej. Rrjedh nga një shtresë e pasur borgjeze, është i biri i Sarafit të madh në Shqipëri, Filip Guraziut, kundërshtari rrept i pushtetit ton popullor. Prej vitit 1912 deri në vitin 1929 ka banuar familjarisht në Itali, ku ka kryer Universitetin për Shkenca Ekonomike. Me mbarimin e universitetit, shkon në punës në një fabrik automobilësh në Milano dhe ka qenë antar i Partisë Fashiste. Me kthimin e tij në Shqipëri, emërohet profesor në Shkollën Tregtare të Vlorës dhe për aktivitet dhe besnikëri emërohet shefi doganës pranë Ministrisë së Financave. Në fund të akuzave të zakonshme për propagandë në favor të anglo-amerikanëve, shtohet edhe se kohut e fundit është verifikuar se saboton në sektorin e tij. Në të njëjtën listë të drejtorisë së tretë të sigurimit të shtetit, është rrethuar me laps të kuq për të pushkatuar edhe inxhinieri kimist Niko Lezo, ish deputet. Ai akuzohet se ka pasur lidhje të ngushta me misionet anglo-franco-italiane, shovinistët grek dhe element me influencë tek armiku. Se është martuar me një grua franceze dhe gjoja kjo legat franceze në vitin 1947 e ka ftuar për darkë familjarisht. Këtë akuzë paksa të ngatruar, Nikua është munduar ta shpjegoj me anë të një deklarate të shkruar pak ditë pas arrestimit, ku sqaron se me rastin e festës së martesës së të bijës ka ardhur në ceremoni konsulli italian dhe ai frëng. Gjithsesi, shpjegimet dhe asgjë tjetër nuk mundin t'ja kursejnë jetën. Mes të pushkatuarve është edhe një shtetas jugoslav, Luka Rashkovic, një pronar makinash që kishte edhe servisin e vet, i akuzuar si agent jugoslav, por edhe i simit italian. Gjithsesi,
një nga historitë më enigmatike, duket se është ajo e Reis Selfos, një të njohurit të Enver Hoxhës, i cili nuk ishte në listat paraprake të sigurimit të shtetit. Sipas historianit Kastriot Dervishi, emri i tij është shtuar nga vetë Enver Hoxha, edhe kjo e dhënë lexohet në versionin e paredaktuar të librit të tij kur hodhën themelet e Shqipërisë së Re. Sipas historianit Dervishi, Reis Selfo ishte tregtar dhe vazhdimisht ishte grindur për çështje politike me Enver Hoxhën. Kjo është lista e plotë të pushkatuarve që mbyllet me numrin rendor 22 me emrin e së vetmes femër Sabiha Kasimati dhe që mban datën 25 shkurt 1951. Luftën për paqë kërkojnë ta pengojnë mercenarët e imperializmit. Nga ana e gjyqit të lartë ushtarak u zhvillua procesi i spionëve diversant në shërbim të imperializmit amerikano-anglez. Prokurori ushtrisë popullore nën kolonel Siri Çarçani i paraqiti gjyqit akt akuzën. Akuzat, pjesa më e madhe të cilave nuk kanë asnjë lidhje me të arrestuarit, janë përmbledhur në tre paragraf të shkurtër. Janë vënë në shërbim të spionazheve të huaja imperialiste, duke u bërë agjent të rregullt të tyre. Kanë furnizuar spionazhet e huaja me informata me karakter sekret ushtarak, politik dhe ekonomik në dëm të Republikës Son Popullore. Janë bërë antar të një organizate terroriste. Kanë propaganduar për rrëzimin me dhunë të pushtetit popullor dhe kanë hedhur parulla pro shpërthimit të një lufte të re nga ana imperialistëve amerikano-anglez dhe aleatëve të tyre. Por edhe pse prokurori ushtarak Siri Çarçani shkruan se ata duhet të gjykohen në gradë të parë dhe të fundit direkt nga gjykata e lartë ushtarake dhe pasi të thiren për para gjyqit dhe të provohet fajësia e tyre të dënohen, ekzekutimet ka nisur pak orë më pas. Gjatë natës së njëjtës datë kalendarike, 25 shkurt 1951. Të 22 të përzgjedhurit për të pushkatuar për hakmarrje dhe terror pas shpërthimit në oborrin e ambasadës sovjetike në Tiranë, u ekzekutuan pa gjyq netve të datave 25, 26 dhe 27 shkurt 1951 dhe u hodhën në një varr të përbashkët të hapur në fshatin Mënik, afër urës së Beshirit në perëndim të Tiranës. Mbetjet u zbuluan nga familjarët vetëm pas rrëzimit të komunizmit. Por si qëndron e vërteta e dinamitit në ambasadën sovjetike? Cilët ishin autorët? Përse e kryen këtë akt, apo gjithçka ishte një kombinacion i sigurimit të shtetit i ndërtuar me qëllim për të justifikuar një represalje politike? Sigurisht që dinamiti në ambasadën sovjetike nuk kishte lidhje me asnjë kombinacion të sigurimit të shtetit. Kjo, edhe për faktin se pas ngjarjes, Enver Hoxha dhe të tjerët kanë shprehur frikë nga ajo që të shkon deri në palcë. Dinamiti në ambasadën sovjetike nuk ishte një ngjarje e sajuar. Pas aktit, fshiheshin persona real, përfaqësues të shtresës së mesme të popullsisë, që të gjithë të pakënaqur nga reformat e sistemit komunist. Drejtuesi i grupit që quhej Fronti i Rezistencës dhe që ishte aktiv në vitet 1949-1952 ishte Hamdi Frashëri, një ushtarak i zhgënjur, i burgosur në disa regjime, oficer antizogist, mbështetës i komunistëve dhe i njohur i Enver Hoxhës dhe i Koçit Xhoxhës deri në Kongresin e Përmetit, ku grindet e ndahet përfundimisht me ta. I mënjënuar dhe i pakënaqur nga komunizmi, Hamdi Frashëri ideon dhe nis formimin e një grupi të vendosur në opozit me regjimin e Enver Hoxhës, qysh në vitin 1946.
Ai shpresonte se rruga më e mirë mund të ishte krijimi i një organizate që do të cilte rrëzimin e pushtetit në shembullin e organizatës së ushtarakëve gjatë kohës së mbretit Zog. Aktiviteti i organizatës, edhe pse krijoi baza dhe lidhje në disa qytete të vendit, ishte i papërfillshëm. Fillimisht, Hamdi Frashëri u lidh me vëllezrit Shala nga Peja e Kosovës, të ardhur në Shqipëri në vitet 20-30 për të shpëtuar përndjekës serbe, të cilët ishin shfaqur krejt të pakënaqur nga politikat e Enver Hoxhës me Jugosllavët. Sipas historianit Dervishi, në prag të zbulimit nga sigurimi i shtetit, organizata kishte këtë strukturë: kryetar Hamdi Frashëri, nënkryetar Neim Çela, antar Isa Shala dhe Hysen Lulla. Sektori i Tiranës drejtohej nga Hysen Lulla, i Elbasanit nga Diell Cani, i Korçës nga Xhafer Goça, i Durrësit nga Ramiz Pala, i Pogradecit nga Eshref Zakurçani, i Krujës nga Sejfulla Shima dhe i Milotit nga Mark Zef Pali. Organizata zbulohet krejt rastësisht nga bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit Dara dhe Fiku, që ishin respektivisht Nesim Beli nga fshatrat e Pogradecit dhe Sherif Sela nga preza e Tiranës. Me këta dy agjentë të infiltruar, sigurimi i shtetit arrin të vendosë nën kontroll organizatën, madje, me ndihmën e këshilltarëve sovjetik, planifikon arrestimin e pothuaj të gjithë antarëve, duke lënë jashtë një pjesë të vogël, por të kontrolluar, me qëllim që të luante me emrin e saj për të arrestuar apo vrar luftëtar antikomunist në malet e Shqipërisë, apo për të zbuluar element të tjerë të pakënaqur. Na falni që hym patrokitur. Sigurimi i shtetit i nis arrestimet në korrik të vitit 1949, ndërkohë që vendimi i Hamdi Frashërit dhe Isa Shalës për të dalë në arrati shfrytëzohet nga sigurimi për të nxjerrë maleve një grup oficerësh për të paraqitur si antar të organizatës, me qëllim që do të tërhiqnin rreth vetes element kundërshtar të regjimit. Unë nuk jam më shoku më ajo. Por zotit ta marr. I deleguar i frontit rezistencës. Më falni, arrova këtë vogëlsi. Një vogëlsi të tillë paguaj me kokë guri. Mos i harroni porosit shoku. Duhet ta hedhim çapin kohën dhe në vendin e duhur. Të mos dem shtek për dyshime. Hamdi Frashëri kapet në datën 29 gusht 1949. Nënkryetari Neim Çela rekrutohet nga sigurimi. Antari Isa Shala arrestohet po në gusht, ndërsa vëllai i tij, Kadri Shala, një muaj më pas, më 22 tetor. Arrestimet, që shtrihen deri në mesin e vitit pasardhës 1950, përfshin 10 antarë të kësaj organizate. Kjo është lista e plotë të gjykuarve. Dënimet janë të rënda. Hamdi Frashëri pushkatohet bashkë me 4 të tjerë. Por se një pjesë e këtij grupimi ja del të tërhiqet dhe të fshihet për shkak të një rastësie kokëfort. Një ish ushtarak i quajtur Mahmud Zhegu, i cili në këtë kohë punonte si kamarier në Hotel International, krejt rastësisht arrin të vërtetoj se oficerët e sigurimit të shtetit, si që ishin Asim Aliko dhe disa të tjerë, ditën frekuentonin lokalin ku ai punonte, ndërsa natën lëviznin maleve duke u hequr si antar të frontit të rezistencës. Kështu, të lajmëruar në kohë, disa nga krerët e organizatës si Sejfulla Shima, një ish ushtarak dhe ish shofer i ish kryeministrit Mustafa Kruja dhe disa të tjerë arrin të shkëpusin lidhjet me elementët e rekrutuar nga sigurimi dhe të themelojnë një tjetër organizat të quetur Bashkimi Kombëtar. Pikërisht kjo organizat realizon edhe sulmin me eksploziv ndaj ambasadës sovjetike në Tiranë. Me një sasi dinamiti të siguruar në Kruj, në orët e mbrëmjes së 19 shkurtit 1951, Hysen Lulla, një nga drejtuesit e vjetër të Frontit të Rezistencës, arrin të realizojë shpërthimin në brendësi të ambienteve të ambasadës sovjetike. Ndërkohë që Qazim Laçi, një tjetër antar i organizatës, dështon të hedh dinamit në shtëpinë e oficerëve. Për këto arsye, pas ngjarjes, të çorientuar dhe konfuz,
Me armën e tyre të besuar sigurimin e shtetit jashtë loje, krerët komunistë shqiptar urdhëruan arrestime kuturu të kundërshtarëve politik me qëllim për t'u hakmarrë për ngjarjen, për terror, por edhe për t'u dërguar një shenjë respekti miqve sovjetik në Moskë. Sigurimi i shtetit arrin të zbuloj autorët dhe rrethanat e ngjarjes në datën 23 shkurt, vetëm 4 ditë pas ngjarjes ambasadës dhe në kohën e duhur për të kthyer mbrapsht ekzekutimet dhe dënimet e njerëzve të pafajshëm sipas propozimit të Mehmet Shehut në mbledhjen e byros politike të datës 20 shkurt. Por krerët komunistë të Tiranës nuk tunden nga vendimi i marrë. Arrestimet ndaj antarëve të organizatës Bashkimi Kombëtar nisën në 2 mars 1951 me Mark Zef Palin dhe më 3 mars me kryetarin Seifullah Shima. Ndërsa atentatori Hysen Lula nuk pranoi të dorëzohej, ai u vra gjatë momentit të arrestimit. Në tetor të njëjtit vit, 12 antarë të organizatës dërgohen për gjykim. Vendimi i Kolegjit Ushtarak të Gjykatës së Lartë i datës 9 tetor 1951 është i mbushur me deklarata propagandistike. Veprat madhështore të socializmit që po ngrihen në vendin ton, si kombinati i tekstilit Stalin, hidrocentrali Lenin, kombinati i sheqerit në Maliq, si dhe shumë vepra të tjera paqësore që po ngrihen me makineritë më moderne të teknikës më të përparuar në botë, do të rrisin në mënyrë të konsiderueshme industrinë tonë të re dhe do të krijojnë kondita për një jetë më të lumtur për popullin shqiptar. Përfundimisht, gjykata dënon me vdekje kryetarin Seifullah Shima, atentatorin Qazim Laçi, antarin organizatës Rustem Thaçi, Zenel Rikën dhe Ali Voglin. Të tjerët dënohen me burgime nga 3 deri në 20 vjet. Kjo është në vija të thjeshta historia e pasojave të shpërthimit të datës 19 shkurt 1951 në oborrin e ambasadës sovjetike në Tiranë. Një akt guximi i disa kundërshtarëve të regjimit komunist shqiptar, tashmë të konsoliduar, të mbështetur dhe asistuar nga Bashkimi Sovjetik, që u kushtoi jetën 32 njerëzve, shumica krejt të pafajshëm dhe shkatroi jetën e familjet e 10-ra të tjerëve. Një histori e dhimbshme që rrëfen në mënyrën më të qartë dhe më të plotë të mundshme se si një sistem totalitar i jep vetes të gjitha mundësitë për të pasur në duar lulëzimin apo rënimin, jetën apo vdekjen e qytetarëve të tij.